Në seancën e partë të caktuar ku ndërtime 20 prill, pa Leka ish ministër infrastrukturës tha se nuk e kishte lexuar akt akuzën dhe se i duheshin 10 ditë kohë për ta lexuar atë. Se kërkoj kohë ma shumë, sepse 6 kohdera të lexohet akt akuza, është pa mundshme që mbrenda 3 orëve apo mbrenda 10 ditë, mbrenda 10 ditë, unë duhet që ta kuptoj akt akuzën. Këtë të mërkur, kur kanë kaluar më shumë se 10 ditë, në Departamentin e Krimeve të Rënda të Gjykatës Themelore në Prishtinë, Lekaj dhe tre ish bashkëpunëtorë vartës të tij dolën para gjykatës. Këtu të akuzuarit u deklaruan të pafajshëm karshi pretendimeve të prokurorisë për 53 milion euro të shpenzuara shtesë për autostradën e Arbër Xhaferi, që lidh kryeqytetin me Hanin e Elezit dhe Maqedoninë e Veriut. Qendrimi juaj rreth deklarimit, i fajshëm apo i pafajshëm për këtë? Pafajshëm. Për ndryshe, e ndje vetëm plotësisht të pafajshëm. Prokurori i rastit Valdet Gashi në lezimin e akt akuzës tha se pa Lekaj, Esed Berisha, Nebi Shatri dhe Besim Tahiri, duke shfrytzuar detyrën dhe autoritetin zyrtar, i kanë dekaluar kompetencat dhe nuk i kanë përmbushur detyrat me qëllim që t'i shkaktojnë dëm Republikës së Kosovës. Pandeve Esed Berisha, se cilin e kshetarin politik, si pas uzimeve të dhe në bashkëpunim të pandeve në pa Lekaj, duke i dekaluar kompetencët e ti zyrtare, në njërë të pavarë, jo zyrtare, në kundështim me rregullat e përcaktuara si me pikën patit të ti dispozitivi, ka zhvilluar biseda me përfaqësues të operatorit ekonomik dhe të Lekaj, dhe në pajtim të plotë me të pandehurin pa Lekaj, janë dakorduar që në emër të zotit se afatit të përfundimit punimit deri me datën 31.12.2018, Ministria e Infrastrukturës të paguaj kostët financiare shtesë në dhëvërit të përtruajt ekonomik Betelenka kanë vlerë për 45 milion euro, e cila shumë me shpenzimit e të vëshës për 18% arrinë shumën për 53.10 milion euro. Por të gjitha këto pretendime po hudhën poshtë nga pa Lekaj dhe tre të akuzuarit e tjerë. Avokati ish ministrit e tash deputetit tha se akt akuza nuk është e mbështetur në prova. Sot e kemi dhe dëgjuat një akt akuz e cila është ngritur mbi bazën e standardit zero të provave dhe është një akt akuz e cila është porositur, tendencioze. Seanca radhës për këtë rast është caktuar me 17 qershor në ora 10.